tjetër në lidhje me mua, nejse, Ah, ka rëndësi ka. Edhe i thash jo, s'e mendoj se mund të kem raport me E Lirin. kanë akoma ke shfrytëzu si femrave, e Po kupton çfarë ti? po e më shkretë, unë nuk shfrytëzoj njeri më valla. Më Sepse- shfrytëzojnë më valla, unë kam dashur shfrytëzues. Miro, Miro, mu, A më me kur thot Mira. Mira. o Miro, O të ke qenë mirë. unë s'njoh, as nuk më njeh. Fare. S'kam Zero. asnjë gjë personale, as Zero. unë me ty, as ti me mua. Zero. Ama, loja, këtu, s'po them për çdo gjë, po, në disa raste, Keq unë, ë? nuk më ka pëlqy, por unë fol si Livia, nuk më pëlqe. Edhe prandaj nuk kam qenë dakord me ty, Po. se nuk më pëlqe. E, A kupto si deli robi, zot, 1, 2, 3, 10, 20, 50, 100, po vjen moment të vlla kur e shef që situata ndryshon. Sa mi bë- Edhe unë nuk mendoj se ti je budall. S'ka, jo. Edhe unë nuk mendoj se ti je budall edhe nuk kupto këtë gjën. Në rregull, dakor. Thjesht ti do, edhe e bë. Edhe këtë di. Po. Po. Pra po flasi Livia. Po, mër, po, po, Vetëm ta ke them unë. Livia referohem. Ma unë jep, ma unë jep. Ama, unë si Livia, duke të pa ty, mendoj se ti mund të bësh loj edhe vetëm, edhe shumë herë më mirë. A mendon se s'e kam fillu? Këto tre ditë nuk të kam pa. Unë tash mendoj se ke fillu. Se me sa kam fol, se tash nga ky moment, po. Ora unë ta thash traç tash. Ku nga ky moment? Pres momentet. Nga sot? Hë? Nga sot po thu? Jo, kishte edhe dy ditë parë, Ah, po. dy ditë, okej, se thash, këto tre ditë nuk e kam. Ore, ja thash troç. Arsye valla. Nëse, ha. Iku. Nëse ky e di vetë bë ç'a doj. A di unë po të them, kam thonë që nuk më pëlqe, nuk mund të kem raport me Mirin se nuk më pëlqen loja, vlla, se të shoh rob me Po si ka mundësi gjithë këtë